Thëtë Allahu subhanahu wa taala, inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya. Kalon te qaumi Nuh alayhis salam. Kalon te nje pejgamber tjetër. Thot inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya. Thot na kur arriti uji, kur arriti uji maksimumin dhe fundin e vet, hamelnakum fil xhara, na ju shpëtuam me anien. Se ne pejgamber Allah shpëtoi me anien. Nuhin alayhis salam. Tjetër se ne pejgamber. Yunusin alayhis salam. Tjetër këto është përqëllim Nuhi a.s. Ku Allahu Azza wa Jall edhe njëjtë avlin edhe për popullin e Yunusit a.s. që Allahu subhanahu wa taala i shpëtoi të dy popujt me anijes bashkë me pejgamberin e tyre. Sot Allahu Azza wa Jall dhe kur arriti uji kulminacionin e vet, për mbytja fundin e vet, hamelnakum fil xharia, na thot çka ju bartëm në barkë, në anije. Ju bartën në barkë në anije. Dhe këtu del mejdan se anija si zbulim është dhe tëtë shumë i vjetër. O shumë i vjetër që është shtirë dhe pa mundshme me i dhonë numër caktum. Është e pa mundshme me i dhonë numër të vitit dhe tëtë në vitin kur është prodhu së pari herë anija. Wallahu alem, çka qyshtek, por Allahu subhanahu teala ka frimzu njerëzimi qysh në atë kohë që të prodhojnë dhe të ndërtojnë një anije, e cila anije do të jetë, domethënë, simbol i shpëtimit nga shirku në iman. Anija është simbol i shpëtimit nga shirku në iman. Për këtë shkak, shpeshherë dietarët përmendin si fjalë të urtë thonë, ata të cilët hipin në anijen e Nuhit. Është për qëllim ata të cilët hipin në anijen e tauhidit, të cilët dalin në anijen e imanit, ka në krahun e besimit, në krahun e sinqeritetit dhe largon nga krahun i shirkut dhe kufrit. Linaja ala alekum të dhkiratën vë të ijeha u dhënu vë ija. Sëtë na këtë e banëm, ju shpëtum juve pak nga ata që shumë i shkatrum, që na juve të ju bëjmë të dhkira për kujtim, shembol, jurnek. Vë të ijeha u dhënu vë ija, dhe qka të ijeha, wa ashi aihi, është që me marrë diçka me shtin kry, ajo me dëpërtu në zemër edhe me kuptu mirë. Për kështë a thëtë Allah, na ju shpëtum juve që ju të bëni shembo dhe rënek, i cilë do të hinë kokat e njerëzve dhe zemërët kanë mi pranu si të tila këto ndodhi, dhe kjo ka mi stimulu njerëzit që të bëhen më të mirë dhe të përmirësohen, të marrin shembo dhe rënek.